indirect mund prekit Gjermaninë, kështu që po ta kesh parasysh më njëherë ministri gjerman i luftës kërkoi një investim në armatime me 100 miliard dollar. Do më thonë, kjo ishe një diçka e papar dhe... Ktheu dhe shqetësimin armatosjes Gjermanisë. Ktheu shqetësimin, po ta shofesh publiku nuk është se reagoj keq. Do më thonë, sepse sot informacioni, lunë rolin e vetë, njerëzit janë marrin informacionin edhe konflikti, po të themin një ngjarje që deri dikur në një luftë dikushme mund të mahej izoluar, nuk merre vesh sot çdo qytetar është gazetar, i fut një të filmume, një të fotografume dhe e poston. Kështu që kjo ka rolin e vetë për mirë, edhe për keq, po ka rolin e vetë për mirë, ka një informacion dhe bën që reagimi tjetë me i madhë. Unë mendoj që Gjermania dhe Franca kanë rol të jashtëzakonshëm në këtë arkitekturë sigurie që është në rindërtim, domethënë. Por duket se Gjermania është pak më e pazëshme, por më e fuqishme. Franca ka më shumë z, por ka në mbështetje më pak takat. Më pak takat. Që kthyer pjesë e kulturës gjermane të strategjisë, pozicioni i tërhequr. Edhe për shkak të atyre që bën gjatë luftës dytë botërore, ata edhe angazhimet kompleksi, pra kultura atyre strategjisë, u ngulit e tillë që këta problemet e sigurisë i kishin të garantuara nga një aleancë tjetër, edhe nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, por sidomos për periudhën e luftës ftohtë, dhe ata ju përqendruan në ekonomisë. Pra, por kur ra sistemi, doli me fituar gjeoekonomia si gjeopolitika, kura u përmys sistemi socialist. Dhe ata dulën në vit parë, po gjërë nuk shkuan që gjithmonë do jetë ekonomia. Dhe ata tashme e kuptojnë që du të kthehen në rolin e tyre. Para, du të ketë 10 vjetë një deklarate një ministri të jashtëm Gjerman, që tha, Gjermania është shumë e madhe për të nejtë me këtë këmish që ka. Domthonë ideja ishte që ne do bëhemi pjesë e gjithë zhvillimeve dhe do diktojnë. Për shembull, ndikimi gjerman në çështjen e Kosovës shumë bile, ai bëri një deklaratë fuqishme që të jenë në gatishmëri. Pra ai është një mesazh që gjermanët janë shumë dakord që nëse edhe kanë trupat e tyre që nëse ajo skem, se vetëm skem që ju dështoi Rusisë ishte skema e Kosovës. E vetëm që dështoi nga gjithë këto zhvillime dhe kjo që domthonë perëndimi vuri kufinin këthana, domthonë këtu. Ishin amerikanët brenda aty, nuk kurse ishin si në Ukrainë. Po pikrisht, po nëse do shpërthenë sepse Kosova duket ishte stacioni i parë, pastaj Gaza, pastaj të hapshin. Këtu duket që Amerika po përpiqet ta rikap veten pas kësaj goditje që mori, sepse në një farë mënyrë mori goditje, sepse po kthej përsëri prap violinë e parë në linjën e mesme, po spëstonte në raporte, po rregullonte raportet me Iranin dhe po spëstonte edhe Kinën, edhe Rusinë nga këto alianca. Pra, gjithçka ishte përgatitur shumë mirë, por duket kjo dështoi sistemin. Tashmë synimi amerikan është... Edhe një për Ukrainën dhe duat kthehem te kjo, se kjo është shumë interesante. Po, ajo që më bëri përshtypje prapë tek deklarata Stoltenberg ishte duhet furnizojmë, të mbështesim fort Ukrainën që të kthehet e fuqishme në tryezën e bisedimeve. Mendon se po përgatitet edhe një tryezë bisedimesh, u lodhen nga ky konflikt edhe Rusia, edhe Ukraina, sepse duket se janë pozicionuar tashmë prej muajsh në pozicionet e tyre dhe as nuk po avancojnë, thjesht vetëm po shkaktojnë humbje njëra tjetrës. Janë pozicionuar fuqishëm të dy palët, dhe është kjo që thoni ju nuk po avancojnë, pavarësisht humbjeve të jashtëzakonshme që ka ushtria ruse, por edhe forcat e Ukrainës po avancojnë shumë pak, sepse ata kanë bërë përgatitje të jashtëzakonshme mbrojtje, pra me breza mbrojtje, me të tëra, kështu që nuk është kollaj. Do të thonë, unë jam me atë të presidentit Zelenski që nuk është kollaj sot, edhe të avancosh me metra është fitore. Edhe Europa ka drejt që e vlerëson shumë mbështetjen e Ukrainës, sepse më mirë të ftojë Ukraina të përballet me Rusin sesa problemet të vinë këtu dhe